Sektori shëndetësor është ndër ata me më shumë ti probleme. Së fundi, rreziku nga mungesa e kuadrit veç ka filluar të vrehet, ndërsa po i shqetësosh qytetarët. Duket që edhe qeveria e re nuk i ka në dorë formulat e gatshme për të zgjidhur këto probleme. Prandaj në fokus të bisedës sonë do të jetë kjo temë. Mjekët, infermierët, mungesa e kuadrit, trajtimi i tyre nga ana institucioneve kështu me radhë. Në studio kam të ftuar Arbër Vukrin, mjek dhe tash së fundi edhe specializant në fushën e kardiologjisë, një herësh edhe aktivist politik. Arbër, miqë të erdhe. Faleminderit për ftesën, Mr. Xhi. Pse për mjekët dhe infermierët, këtu e 20 vjet është krijuar një farë perceptimi negativ për ta? Kush ka kontribuar më shumë këtë farë llogarie, më thujt? Është rrethon fatkeqe që është krijuar një perceptim jo i mirë për punëtorët shëndetësorë në Kosovë, dhe është e pamerituar në vlerësimin jo vetëm. Pse them e pamerituar? Nëse kontestohet vullneti i punëtorëve shëndetësorë për të kontribuar në shoqëri, pra dhe pa pagesë, mendoj se ka dëshmi që e tregojnë të kundërtën dhe ka dëshmi sa duash. Nëse referohemi viteve të 90-ta, kur sistemi jënë paralel në okupim, ka pas dy shtylla kryesore të organizimit dhe funksionimit ti, e ato kanë qenë arsimi edhe shëndetësia. Pra, punëtorë shëndetësore kanë dëshmu dhe tregu vetën në atë kohë, ma ndelën kohën e luftës. Ka gjdo rajon, gjdo zonë operative ku janë zhvillu betejat, kanë qenë atë edhe mjekët dhe punëtorë tjerë shëndetësore. Edhe pas luftës ka shembuj të ngjashëm deri më i freskëti situata me pandeminë, me pandeminë e COVID-19, sidomos në fillet e saj, kur ka qenë e pa qartë se si do tjetë rrjedha e saj, se sa vdekje prerëse do tjetë ky virus, a do të gjendet ndonjë protokoll i përshtatshëm për ta luftuar dhe për të mbijetuar të infektuar nga ai. I keni pas vjen e partë frontit, të balafëshimit me pandemin, punëtorë shëndetësorë dhe të prej tyne edhe kanë vdek në këtë betej. Edhe ka pas shumë prej tyne që kanë kry punë vullnetare. Pra, argumenti që dua ta ofroj është se nuk ka arsye të kontestohet etika e punëtorëve shëndetësorë në Kosovë në përgjithësi. Tash, pse është kriju këtë perceptim, unë mendoj se defektet i ka sistemi shëndetësor, e që është pra defekt tani edhe i funksionimit të shtetit, fatkesisht, dhe duhet të them edhe mediat, mediat e deri vëndshme, po edhe këto që në tash aktuale, që duke se menzi presin që ti sforcojnë lojmet negative, ose dhe t'i sajojnë kur ato mungojnë, për performancën e punëtorëve shëndetësorë. Nuk duhet hekur edhe nga vëmendja edhe një fakt tjetër, i kenit njëtit punëtorë shëndetësorë që janë shkollu edhe janë ngrit në këtë sistem, sa do të defektos që t'jetë, edhe të cilët kanë shku në vendet tjera me punu, mas shpeshti, mas shumëti në Gjermani, edhe nuk është asë një vrejtje vetme që Gjermania ka e për cilin do prej tyne. Do të thotë, një dit njerëz po punojnë shumë në Gjermani, pa vrejtje, madje, të rallë janë ata mjekë që kanë shku prej Kosovë në Gjermani. E që nuk janë bo s'pa ku shefat reportit, e dim na që për më bo shefi i një Gjermani të është me qenë s'pa ku një tre fish maj mjesë sësaj. Dhe të njëjtit tu kanë qenë të stigmatizum, të atakum shpesh edhe fizikisht, e qka është maj ronda, pra maj ronda se sa sulmi fizik, sulmi mediatik që bëhet, edhe këto mandim bi vendoset edhe një disponim që litresht i keq i sistemi të drejtsis karshi mjekve, dhe për krejt defektet e sistemet shëndetsor, ku e pësojnë pra edhe punëtor shëndetsor, edhe pacientet, akuza bie të ata që nuk janë gjithmonë politikisht përgjegjës në ndërtim të këti sistemi. Pra, mjekët nuk janë
mjaftueshëm të pranishëm në politikë bërje, sa të fajsohen pse sistemi shëndetësor është i tillë që shkakton pakënaqësi të gjithë, pra edhe të vetë punëtorë shëndetësor. Do të përpiqen të ju sfidojnë këtë pikë, po ju për 20 vjet janë ndrur si kushtimisht qeverit, janë, nuk po them që është ndruar sistemi, sepse sistemi ne kemi ndruar në raport me domthonë para luftën. Mi po ju prap keni mbetur të pakënaqur. Janë ndru qeverit, unë kisha me thonë dhe sistemi janë ndru prej unë mikut. Po, keni pas kalu, një fazë. Po, që është një fazë tranzitore, ta është një pjesë e tranzicionit në dështë të ende është, po, me gjitha që ka ndryshu për punëtor shëndetësor. Nëse i referohemi statistikave zyrtare, Kosova mbetet rajoni me përqindjen ose hiset më të vogël të GDP-s, të bruto prodhimit vendor, që ndonë për shëndetësi. Vetëm 3.2% të GDP-s së Kosovës ndonë për sektorin shëndetësor. Nëse i krasoj me rajonin, vendi më i ofert, pra ku po ashtu ndonë një hise pa mjaftueshme buxhetit për shëndetësi, është Shqipëria, e cila ndonë prap dy fesht më shumë se sa Kosova, dikon 6.2%. E vendet tjera, për shumë si Serbia, Fiqinjën verior dhe armisor, ndonë 9%. Bosna, po ashtu, 9%, Kroacia, 9%, nivelli global, nëse merret pra referencë OBSH-ja dhe mesatarja gjitha shteteve të botës, është po ashtu 9%, BE-ja e ka 9%. Po du me dhonë që na jemi në fund të pusit, parësisht cila qeveri, cila parti ka ardhë në pushtet, për shëndetësi nuk ka ndru kur gjë për të mirë, ka vazhdu degradimi, dhe tash kur ndohet as pak vëmendje dhe as pak buxhet, për shëndetësi nuk mund pritet që edhe zgjidhen problemet edhe punëtorëve shëndetësorë. Problemi tjetër është, e nuk është i vetmi, po pra është me gjithat një për problemet kryesore, kompenzimi pamjaftueshëm i padinjitetshëm që bëhet në kuptimin financiar për punëtorë shëndetësorë. Prapë nëse i referohemi me statistikave zyrtare, rroga mesatare në Kosovë është rreth 480-500 euro, për referohem Agjencionit Statistikave të Kosovës, që koincidon me rrogën e mjekut. Ku do tjetër në botë? Rroga e mjekut është spaku sa 2 fishi e në shumicën dërmuse të rasteve sa 3 fishi i mesatarës pagës, do më thonë, në nivel vendi. Mandej kam vazhdu kur pa ndërprej sulme e joveç verbale, e mediatike, po dhe fizike, ndaj punëtorve shëndetësor. E kështu me rallë, kështu që mendoj që punëtor shëndetësor, në fakt, nuk janë të reagu as parafërsisht sa duhet, dhe nuk janë të shprej pak nërsi as parafërsisht sa kanë arsye, karshi gjithë këti sistemi, dhe kjo pak nësi e tyne është shumë e bazume. Mu më kryot përshtypja që ndër njëherë, kur merëm me fushën e shëndetësisë, që nevojtët një reformë e thellë. A qëfar përshtypja këti si punëtor shëndetësor, e që besa dhe si aktivist politik? Me dy ose tri kapela. Po, reformë e thellë, për mos me thonë revolucion. Do më thonë, me ndryshu gati gjithçka. Për një funksionim normal të një sistemi shëndetësor, janë dy parakushtet të cilat të ne mbesin edhe të pa përmbushura. Është fondi sigurimeve shëndetësore, për cilën është folë prej përfundimit luftës e tutje, dhe sistemi informativi shëndetësis, apo si shreshkort, që po ashtu ende nuk është ngritur, nuk është ndërtu, dhe thonë ka pilot projekte, por jo konkretizim për masa vendi, edhe pse fatkeqësisht janë dorë 30 milion euro prej përfundimit luftës për këtë çështje. Po për ndërtimin e sistemit informativ shëndetësis, pra rrjet elektronik, që përmes cilit është pra si mekanizëm për menaxhim më të mirë të shëndetësis. Pa funksionalizim këtyre dy segmenteve, nuk mund të presim as reforma serioze në shëndetësi. Edhe më ndej gjithmonë po them
mbetet një prej problemeve kyçe edhe pse jo I vetmi. Çështja e koeficientëve përkatësisht e nivelizimit të pagave, që është prit të ndodh me ligjin e ri për pagat, e që po dështon, ka dështuar herën e kaluar dhe po vonohet, ndoshta nuk do të dështojë, po po vonohet edhe tani. Pra, këto janë disa aspekte ku do të duhej vëmendja shtuar e institucioneve shtetërore dhe politikë bërësve. Diçka tjetër që po ashtu duhet ta ketë vëmendje në shtetit është planifikimi për numrin e punëtorëve shëndetësorë edhe profilet e caktuara brenda ti kontingenti, e që dhe I tashtë ka mungu. Na ndodhemi në situata paradoksale kur ka mungesë të theksume për gjitha profilet, po disa vret ma tepër. Të da kisha sillë në vëmendje, për shembull, specializimin ose drejtimin e anesteziologjisë, si fushë e mjekësisë. Po, që ditë ka pas raportime për mungesë të këti kuadrit? Ka mungesë të theksuar, aty është, si theme, gryka e ngushtë e sistemit të nivellit terciar, ku duhet të kryhen në ndërhyrjet kirurgjike. Nuk mund të bëhet një operacion, pa pranin e tyre, po anesteziologun. Dhe ti mund të kesh, ndoshta edhe tepris të kuadrave të kirurgjisë, nuk ka të nga, po mund të kesh, nëse s'ke anesteziolog, nuk mund të kryp, nuk funksionan. Mund të kesh plot salla, po pa pas anesteziolog nuk funksionalizohen. E që, të nga ka mungesë tyre, por ka anesteziolog të papun. Si është e mundshme kjo? Do të më pyetë vendimarsit. Pra është e çuditshme dhe është e dhemshme. Edhe kush I bartë pasojat, mas shumë ti, qytetari, pacienti. Edhe në gjashtë mandej, ki situata edhe në nivellet tjera, ose profilet tjera, e din që së vonë është theksu mungesa e mjekve në nivellin primar, e një të nkoj kemi rrëth 500 mjek të papunë në Kosovë. Dhe thotë, me arë dikosh prej një shteti tjetër, mos të prej një planeti tjetër, e ka të pa mundën më kuptu se që ka është të ndodhë dhe pse është të ndodhë. A ka mungesë të vullnetit politik, sepse unë e di që ju nuk e keni kursyer as qeverin aktuale, një farë mënyrë, dhe pse vini prej asoj rrime politike, lëvizje politike. Nuk e keni kursyer, pse ndodhë kjo? A ka mungesë të vullnetit politik? Mendoj që po, mendoj që vullneti politik është I pamjaftushëm. Po du me bo dalimi mes dëshirës edhe vullnetit. Në dëshirë është kur e dim qka është dëshira, kur vërtet dënë me regullu diçka, dënë me bo diçka. Vullneti është kur përveç dëshirës e kje dhe gati shmërin që me sakrifiku diçka, në shta më prish me dikon, me rëziku diçka, për me kry një vej për të saktume, një vej për të mirë në këtë rast. Edhe unë po kam qenë në pasire kritikë edhe ndaj subjektit politik në cilin jam prej themelimit, se thjesht kam mendu që mundet me u shku ma shpejse sa që është u shku, pra me një pak ma të shpejtum. Nuk mundem pa përmen faktin se kjo qeveri ka trashëgu probleme që janë ngrumbullu në bivendos për qeverisjeve të mahershme. Edhe më ndej është sfidu me krizat cilat asë një qeveri dhe rritash nuk I ka pas, edhe në sferën e shëndetësi, se shëndetit publik, I dim pra pandemija me Covid, përveç tash që është edhe kriza e hiperinflacionit në nivel global, lufta në Ukrainë, kështu me radhë, pra jënë do situata gati emergjente me cilat është dashë më balafasu në vazhdimësi, e ndashta për këtë arsye, edhe nuk ka nda mjaftushëm vëmendje e energji për mi adresu problemet e shëndetësis në vëtë mënyrë sistemike. Por, prap kemi arsye me pas shpresë se është ende, më thonë, fillimi kësaj qeverisje. Tek një treta është në përmbyllje. Ministri aktual I shëndetësisë ka shpall prioritetet e tij. Nëse arrin me I realizu ato, do tjetë vërtet një reformë serioze që së shpa deri tani, dhe që themi të interesum pra me mbështetë. E përmendë ligjin për paga, po një kosisht është folur gjatë edhe për ligjin për sigurime shëndetësore. Edhe gjithmonë kam pasur përshtypjen që ka disa grupe të fuqishme të interesit që
kanë ndikuar, si thuash, tek qeveritë e kaluara dhe nuk e kanë lejuar ta realizojnë aktin final. Nëse eventualisht do të kishte marr iniciativë dhe qeveria aktuale për fillimisht për pelimin e mandej implementimin e këti ligji, me siguri qytetarit do të kishte shumë atë lehtë një farë mënyre për baljen me kostët e shërbimeve shëndetësore. Edhe do të ishte balancuar si thua shërbimi në sektorin privat dhe publik, ashtu si që funksionon në përvendet e zhvilluara. Mirë po, duket që ka grupe interesi cilat të refuzojnë, të ashtyjnë për para, ose të paktën e pengojnë realizimin e këti ligji. E vërtet, tani prapë do të marë prapë argumente ndoshta politike për me artikulu këtë që du me thonë. Grupet e interesit mundet me pas pozita kundërshtuese me qeverinë aktuale, që shkam pas edhe sa partia që tani është qeveri ka qenë opozit. Por të njëta grupi interesi mbajnë në ndikimin e tyre, për mësë me thonë të mbërthyra, pushtete tjera, të cilat nuk ndryshojnë me një votim në nivel qendror pra parlamentar. Pushtetet ndara, edhe nuk mundër gjithmonë kur janë të zgjedhjet parlamentare, me atë vot me ndryshu pajzon këshillin prokurial ose gjykatat, këshillin gjyqësor, deri në gjykatën kushtetuese. Dhe ato lidhje që kanë ekzistuar më herët, ekzistojnë edhe tani, ti e bën pajzon një ligj, edhe e ki shumicën në parlament për me miratu, ta dërgojnë gjykatë kushtetuese, edhe aty aktivizohen ato lidhjet e mëhershme edhe rrëzojnë atë ligj. O është diskriminus, ose ku dilën ku i gjenë ato argumentet e tyne, juridike, edhe qka është këtu edhe një fat tjetër i keq, është se gjykata kushtetuese është një instancë për te cilës në rrasën e Kosovës, pra, nuk ka ku të shkuat. Në vendet tjera, vendet që në ma normale, edhe nësë gjykata kushtetuese e vendit sjell një vendim që mundet me qenë në kundërshtim me drejta një kategorie caktume, ki ku muan ku, shkon në gjykatë në Strasburgut. Në rrasën e Kosovës nuk mundesh me shku, përshkak se nuk kemi antarën këshillit e Evropës e këtyne formuleve ndërkombëtare. Kështu që mjafton me pas do lidhjet mira në gjykatë kushtetuese edhe të arzojnë ligjen. Kështu që po thamë prap ka sfida të më dha, cilat nuk e ka lejt asë një qeveri me mbështetje kaq të madhe popullore për me i zgjedhë. Le të flasim për disa çështje pak më konkrete. Flitet për mbi ngarkesë, për mos pagesa të ndryrimeve të natës, e shumë probleme tjera që në shikim parë, ndoshta nuk duken shumë të mëdha. Mirë po, ato vazhdimisht kanë qenë motiv për me ngritë zërin prej komunitetit, mjekve, infermierve, kështu më radhë. Qështje më të veçanta që kanë marrë vëmendje dhe medialjen dhe ato rrëth trajtimit të specializantëve. Që ka pëndodhë një farë njëre me ta? Pse endë nuk ka një farë trajtim të dignitet shumë nga ona e institucioneve relevante, qeverisë, Ministrisë Shëndetësisë, kështu më radhë? Nuk ka periudhë të shkollimit specialistik prej pasluftës së Këndej, pra nuk ka asë qeverisje prej pasluftës së Këndej, e kur mjekët në shkollim specialistik nuk kanë pas këto shqetësime, që në të njëta, pra. Mungesa e pagesave, qoftë të regullta, të më thonë rroga, po. Qoftë mungesa e pagesës së kujdestarive, e mas shpeshti kjo. Edhe është e qudeshme që është vazhdanë, më thonë, për 20 vjetë, ma shumë se 20 vjetë, vazhdanë njëti probleme dhe askush nuk e bën zgjidhje për këto. Nuk kem pyetja të qindra miliona. Do të thonë, është një shumë që i takon me ligj për punën që e bëjnë, çdo punëtori, në këtë rast mjeku, edhe nuk realizohet.
Së voni, ministri ka sjell një vendim, pra një urdhëresë administrative, që për gjithë specializantët me u bë pagesa e kujdestarive, por ajo ka një defekt, e cili ka nxitur prap reagim nga mjekët në specializim. Defekti është se të gjitha kujdestaritë do të paguhen me të njëjtin tarif, pavarësisht a ke punu të martën, apo të dielën, apo të shtunën, do të paguhen 51 euro. Nëse, po e zonë, të shtunën punohet kujdestari, si pas ligjit do të duhet 151 euro mu kompenzu, e do të kompenzohet një cikur, pra me veç një tretën e shumës. Dhe për këtë arsye, pra kanë reaguar edhe kësa here specializantët, edhe pse ky vendim ka qenë një hap për para, një hap në drejtimin e duhur, krasuar me qeverisjet e mëhershme, me ministrat e mëhershëm, kur kujdestarit nuk janë pagu fare për shumicën dërmuese të mjekëve specializim. Pasi jam në studion juve, për referon në rastit tem, dhe më deri tashti, jam pagu 0 euro për cilën do kujdestari që e kom bëjt në QKU-ka. Dhe gjithë më vjenë me pytja pëse ndullë. Kjo, më mendoj që edhe për nivellet të politikës e politikë bërjes, reflektohet një frynë e përgjithshme që është kriju në popull, se mjekët janë gjithë të pasur, zhvatës dhe jo meritorë për punën që e bojnë, për me pagu, më ndihë kërkush nuk e ka halën e tyne. Është interesant edhe që reflektohet në nivellin mediatik, jo. Në këtë vit, një janar, është mbajt me siguri protesta më e madhe që është mbajt në herë në Kosovë prej anës e mjekëve, ku në rrugë kanë marshu dikon rreth 600 mjek me mantila në bordë, edhe nuk dija u bo lajmë në 2-3 mediumi gjësejtë. Do të thotë që kërkurse qanë kokën për halët e punëtore shëndetësorë në atë partë mjekëve, dhe kjo është një pjesë të eksodit masiv tyne jashtë vendit. Shumë mirë që përmendë eksodin në mënyrë dhe dukurinë e largimit mjekëve, largimit kuadrit shëndetësorë në përgjithësi. Vetë kam pas rastin të merrem pak me këto lloj temash dhe nuk ka një farë mënyre dhëna shumë të sakta me gjithat për afërta ose prej burimeve të ndryshme, po si duket asnjë qeveri para prake nuk është brengos fort për këtë fenomen. Me gjithse trendi duket në rritje viteve të fundit, i largimit kuadrit, prapë nuk ka statistika shumë të sakta ose të pak të në prej institucionëve tona. Qëka duhet bëjnë institucionët tona që një farë mënyre, sepse ka mungesë të kuadrit, që të mos të lejojnë mjekun të largohet nga Kosova një farë mënyre? Po, tash nëse nuk flasë për veprime ad hoc që do të gjithasht më ndërmorë, mendoj që fillimisht duhet me punu në drejtim që me ndryshu perceptimin për punëtorin shëndetësor, pra edhe për mjekon në Kosovë, mu po si aset e jo si armik, edhe se me qëllim e përdore këtë fjallë pra armik. Kur doherë që ndodhë aktualizot një tem që ka të bëj me shëndetësin, nëse shikonin rritët sociale, fështirë është me gjithë një koment pozitiv për punëtor shëndetësor. Dhe do të nëse kjo nuk ndronë, atëherë këto fështirë është me prit në nivel të politikës që ata me rreziku me hup vota për me adresu problemet e punëtorëve shëndetësorë. Më ndej, veprime tjera që do të duhe me ndërmarë, po thjesht mas pari me bo një, me ndoj një analizë rënësore të sektori shëndetësisë, me di cilat janë nevojat, cilat ku janë defektet kryesore, edhe më ndej me di qysh këto nevoja plëtsohen prej punëtorëve shëndetësorë të profileve të saktume. Përmende që në mungojnë statistikat e sakta, ka statistika, ka edhe për këtë eksodin e mjekve, po interesant nuk i gjenë gjithat një tim vend. Po, po. Se tash nuk kanë si tush një databazë të dhënave, që ishtë dasht një farë mënyrë edhe qeveria dhe tiket, ose jo qeveria, Ministria e Shëndetësisë, sepse politikat shëndetësore ndërtuhen bi statistika. Jo veç politikat shëndetësore, në gjitho sektor, do t'i kesh statistikat bazë për këtu. Zho, në
Një vlerësim që e kemi bo në specializantët, do të thonë mjek në shkollim specialistik, dikon rreth 1000 mjek janë larguar 10 vitin e fundit nga Kosova, 10-12 vjet e fundit. Që është për një vend si Kosova, do të thonë është numër humbje, një fund humbje më është zakonisht e madhe. Nëse guxojmë tash këto me për kthyn numra, do të thonë me monetarizu këtë numër, i bjen që i kemi hup, do të thonë, nëse është 100.000 euro përfaqësisht kostoja e trajnimit të një mjeku, atëherë shumë zë këtë numër pra me 1.000, edhe sa dalë aty në rreth 100 milion euro. Që është humbje veç e momentit ku largohet një punëtor shëndetësor, pa ja llogaritme ndaj shërbimit që ai ofron në vend tjetër, nuk i ofron aty ku ka shpenzu qoftë familja, qoftë një farë mënyrë nështë shteti të i ofru shkollim pa pages, dhe në humbje marra mense. Dhe do të më po që pra këta jenë aset shtetëror, një që me ndru qasjen dhe i tyne. Tash, kur flasim prapë për numra, trendi po ka ndryshu në kuptimin e keq, trendi i ikjes punëtorëve shëndetësor edhe mjekve, viteve të fundit është i tillë që rreth 150 spaku largohen çdo vit nga Kosova. Pra, pavarësisht çdo dytë ditë na ikni mjek. Tash, nëse e kqyrim statistikat në rajon, se nuk është veç fenomen Kosovës, po prapë ikja është më e madhe nga Kosova. Në base mund të kqyret Shqipëria si po ashtu shembull i keq. Dhe nuk besoj po e di që nuk ka shembuj të tjerë madhësi se Kosova e Shqipëria në këtë aspekt. Kur këqyret sa është nevoja për mjek, tash pa e sjellë pra këtë pjesë diskutimit të ajo që për themi nevoj për punëtor shëndetësor, po du mjë referu deklarimeve të politikanëve që një pyetje e kam edhe se s'po përmendi me emër, e kam edhe kështu mik, jo vetë që njihemi formalisht. Një deklarim që kjo largimi i mjekëve është si një farë vlerë evropiane, se do të shihet në kuadrin e mobilitetit të fuqisë punëtore. Do të ishte në rregull sikur të ne vlenin ligjet e bashkimit evropian dhe të ishin pjesë e bashkimit evropian. Atëherë, për shemb Bullgaria mundet pasi është pjesë e bashkimit evropian, nuk ka nevojë për leje të veçanta me shku dikush prej Bullgarisë me punu në Gjermani ose ku diun e prej Rumanisë me shku me punu në Gjermani. Të na e dim veç për një aplikim për vizë që ka hekim, për me fitu. Edhe më ndjen ato procedurat kur mrin atje. Janë procedura burokratike që shumë njerëz jo bëjnë bajat profesionin e jetën e krejt. Edhe gjitha ato janë gjendje mi përballu punëtor shëndetësor, veç me ikë prej këtij veni e me shkumë në një vend ku prapse prapë është më miqësor dhe më mikpritës për kundër gjitha barierave. Kështu që nuk është fjale për një vlerë evropiane në këtë rast dhe mobilitet të fuqisë punëtore. Tjetër, po thëmë prapë, vlenë mikëqyrë numërat, mikëqyrë statistikat. Nëse shojmë sa në rajon, sa është numri fuqisë punëtore, po flasim për mjek, sa mjek ka për 100.000 banorë. Prap jemi... Po, pikërisht edhe kjo, njëra ndërpytjet, më nështë imbi në ngarkum, mjeku? Është i stër ngarkum për te logjikës profesionale. Si pas standarde evropiane, nëse flasim për nivelin primar, pra mjekësim primare, ne këtë përgjithshëm as specialist të mjekësisë familjare. Numri vizitave që maksimumi i numrit të vizitave që mundet mi përballu në mjek është 25. Tash ky është një konsenzus në nivel evropian. Hajde ta shtyjmë na edhe për 10 më shumë, që 35. E dini që në librin e protokollit ku shënohen rastet, i kam pas me një moment regjistruar 109 pacientë. E ka kolektmi ka 150-160 për një ndrym. Do të thonë është një farë çmendurie. Edhe
është rrezik edhe për vetë shëndetin e pacientit. Sikur ta kishin ditë ai pacienti 60 ai 70, se në çfarë gjendje psikologjike edhe fizike është mjeku i tij, nuk do të ishte ardhur hiç për vizitë. Se nuk është mjekësia sikur ndaj në punë tjetër ku e bën një gabim e fshin me laps ose ku diun e korrigjon, po aty nëse shkruan diçka e gabon diagnozën ose edhe ke çellu diagnozën, po e gabon terapin, mjafton një ilaç me gabu edhe ka pasoja të rënda për pacientin. Kështu që ka mungesë të madhe të mjekëve, në kohën kur mjekët janë prapë me qindra të papunë Kosovë. Numrat, nëse nuk e gaboj, në krahasim me shtetet e rajonit janë si vijan. Kroacia i ka për 100.000 banor 243 mjek. Serbia i ka 212 mjek për 100.000 banor. Mali i Zi, shteti më i vogël në rajon, me gjithë i ka 200 mjek për 100.000 banor. Maqedonia i ka rreth 140 mjek për 100.000 banor. Shqipëria mungojnë dhënat e sakta zyrtare, fatkeqësisht ose s'po kanë s'ka shumë me gjetë ose kanë kërku, po a dini sa e ka Kosova? Më pak se 100. Prapë jemi në fund të pusit. Keq. E kisha së fundin mësafir një psikologë dhe ajo tha, mbas disa terapive edhe përvojave që kemi, mbi ngarkesat që kemi me pacient, kemi nevojë edhe vetë për trajtime prej kolegëve psikologë. Tash më kriju për shtypja që dhe ju keni nevoj për trajtimin të psikologit. Përveç që ka munges të kuadrit. Êshtë ndoshta pytje tabu, edhe shumë, për më gjithë shumë e vend, se duhet me aktualizu. Për gjithësi, në populatën tonë ka një numër shumë të malë një prani shumë të malë të problemeve mendore. Nuk i kisha thonë gjithë mos mundje, edhe pse edhe të tila, pra gjendje të vazhdushme, nga njëllat përhershme, të qregullime mendore ka me të madhe. Aqë më tepër, kërë dim që jemi popull, ku janë mbi vendos trauma në për generata, edhe kjo generata e tashme ka kalu në për shumë trauma, jo veç për jetimi luftës, po dhe pasojat e saj, do më thënë, pas luftës, e mandej krizat financiare, varfria, kështu me radhë, e sjellin në pa atë gjendjen e çrregullimeve mendore, e cila nuk adresohet mjaftueshëm nga institucionet e shëndetit përgjithësi, edhe nuk kanë kapacitet institucionet e shëndetit mendor me adresuar. Edhe këtë kuadër hyn edhe punëtor shëndetësor. Dëgjoni, nuk është, nëse njerëzit shpesh nuk e kanë parasysh çka do të më jap prej vetës një punëtor shëndetësor për me kry punën e vetë, mas parë për me u bo kompetent në kuptimin profesional. Nëse flasim për mjekët, kurikulumi është 6 vjeqar. Zakonisht zgjat ma shumë se qaqë deri në diplomë. Tash në periudat ndryshme, gjeneratë ndryshme, kozgjat e ka qenë ndryshme. Nëse i referum gjeneratës teme dhe gjeneratëve pranë gjeneratës teme. A dhe njësa ka qenë mesatarja kozgjatis së studimeve në Fakultetin Mjekësisë. 14 vjetë e 7 muaj, zyrtarisht. Gati dy fishi. Ma shumë se dy fishi. 14 e 7 muaj për mjekësit përgjithshme, 14 vjetë ka qenë për stomatologi, pa që ata 7 muajt. Kjo fatmirësisht ka ardhë duke u zvoglu me kalimin e kohës. Po prapë është shumë e gjatë. Dhe pra është fjalla për njerës që janë të deprivum nga ato përvoja tjetësore të fazës në ashtar matë kanëshme të jetës, rinisë. Dhe më ndej vjen në një situatë kur balafaqosh me papunësi. Ata që kanë ma shumë fatë të punësohën, balafaqohën me nivellim punës që fare përmenda ma heret që nuk ka, dhe më thonë, paralelit në asë një vend në rajon jo se jo, për me nëjëllën botë. Dhe më ndej balafaqohën prapë për kundër gjithë asaj pune e asaj sakrifice dhe sa kanë rrimu punësu, me varfri. Në e dim që me një pagë, sa është mesatarja në Kosovë, shtirë me mbjetu, aqë ma tepër me mbajtë familje.
Edhe më ndeje në këto mbi vendosje tjera dhe perceptimi i keq i populatës, sulmet e medjave, kërcënimet e vazhdueshme të sistemit të drejtësisë kështu me radhë. Edhe normal që gjendja mendore, punëtore, shëndetësore është e përshme mos me qenë krejt në rregull, apo jo? Kishim pas shumë gjatë me folë rrëth këtyre temave dhe duke po e shëtë nevojshme që është tash, ndoshta njëherë tjetër, do ta vazhdojmë bisedën. Unë falenderoj shumë që gjithë e kohë për këtë bashkëbisedim. Edhe në kam bejtë shumë që është jetë patrejtuara. Ishte kënaqësi, edhe njerë ju falenderoj për ftesën, edhe ju falenderoj edhe në emër të kolegëve të mi, për shkak se mendoj që shëndetësia, edhe pse në çdo fushatë zgjedhore përmendet si kryefjale fushatës, shëndetësia arsimi, mandevin, ekonomia, drejtësia, kështu me radhë, nuk e ka marrë kur vëmendjen e duhur, as të publikut, as të nivelit të politikës, pra politikë bërës, kështu që këtë emision tuajin e shoh si kontribut për të mirën e përgjithshme, edhe një favor për punëtorë shëndetësor. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.